अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Ditët e fundit, afërsisht për më shumë se një muaj, kam qenë në udhëtim në vendet e ndryshme të Evropës, Gjermaninë, Holandën, Danimarkën, edhe vendet e tjera të Evropës. Me bekimin e Zotit, ne po shohim ndihmën e Tij të veçantë në çdo hap. Si gjithmonë, pash modele të shkëlqyeshme të besnikërisë e të besimit në anëtarët e xhamatit, edhe në anën tjetër dëshmuam edhe mirësjelljen edhe afërsinë e të tjerëve ndaj xhamatit, edhe përkushtimi i tyre i veçantë që po rritet ndaj xhamatit. Pra ky është një bekim i Zotit që në çdo hap ai po na ndihmon, edhe çdo hapi i xhamatit është drejt përparimit. Alhamdulillah. Përparimet janë sigurisht shumë më të mëdha se sa përpjekjet tona. Përsa i përket përhapjes së mesazhit të Mesihut të premtuar Islam, përhapjes së mesazhit të vërtetë të fesë islame. Në fakt, kjo është një shenjë e vërtetësisë, një shenjë e madhe e vërtetësisë së Mesihut të premtuar Islam, dhe një ahmedian më shumë forcohet në besim nëse shikojmë vetëm përpjekjet njerëzore, atëherë, pra nga pikpamja materiale, përpjekjet tona janë asgjë. Pra këto përparime në fakt janë fal premtimeve të Zotit që ai i bëri Mesihut të premtuar Islam. Mesihu premtuar Islam thot: për xhamatin ton Zoti ka bërë premtime të mëdha. Asnjë mendim njerëzor ose largpamësia e njeriut nuk mund t'i arrijë ato premtime. Pra, përveç kësaj, siç mendojnë muslimanët e tjerë ose hoxhallarët siç e kanë përhapur që edhe ky xhamat Ahmedia
është një xhamat që është mbjell nga dora e njeriut edhe por përhapet. कि शायद ये भी कोई दुनियावी चीज़ है। Pra duke e menduar atë si një lëvizje njerëzore, मौद edhe को बदनाम किया जाता है। आप në mënyra të ndryshme përpiqen që ta njollosin vërtetësinë e Mesiut të premtuar alayhis salam. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाते Por Mesiu premtuar alayhis salam thot, कि मैं जानता हूँ unë e di shumë mirë खुदा ने इस सिलसिले को कायम किया। që Zoti e ka themeluar këtë xhamat, edhe vetëm përmes bekimit të tij नशोनुमा हो रहा है ky do të rritet, कि जब तक do të përparojë. का इरादा ना हो E vërteta është कौम तरक्की derisa të vendos Zoti, derisa नशोनुमा हो सकती derisa mungon vendosmëria e Zotit apo vullneti i tij, asnjë xhamat nuk mund të përparojë. कबल अज़ वक्त बीच के नशोनुमा Shembulli i këtij është si समझ सकता ajo farë e cila nga jashtë nuk duket asgjë. Asnjëri nuk mund të imagjinojë se çfarë degësh, çfarë frutash mund të dalin prej saj. अल्लाह ताला की नुसरत E njëjta gjë është edhe me xhamatin ton. Pra sot ne po shohim në çdo hap përparimet e xhamatit. मुखालिफीन अहमदियत Edhe përparimet janë aq shumë saqë kundërshtarët janë tërbuar. भी आजकल E prandaj ata kanë shtuar kundërshtimet në maksimum. लेकिन जैसा कि हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Siç na ka treguar Mesiu premtuar alayhis salam, që në fakt është vullneti i Zotit që xhamati ynë të përparojë, edhe fitoria e fesë islame të arrihet përmes këtij xhamati, përmes Mesiut premtuar alayhis salam, inshallah. इन मुखालिफीन की तमाम कोशिशें Përpjekjet e kundërshtarëve do të jenë për asgjë. सही फितरत इस जमात Edhe çdo shpirt i mirë, inshallah, do ta përqafojë këtë xhamat. जैसा कि मैं उमूमन Sidoqoftë, सफर के बाद siç është praktika ime që pas çdo udhëtimi në fjalimin e xumas unë përmend disa ngjarje, një raport të shkurtër të udhëtimit. Sigurisht raporte të hollësishme do të lexoni në gazetat e xhamatit. Megjithatë, do t'ju tregoj një pamje të vogël të atyre veprimtarive që kanë ndodhur gjatë një अहमदियों को siç u kam treguar që दौरों के përmes këtyre udhëtimeve në njërin anë ahmadianët afrohen shumë kalifatit, xhamatit, përparojnë në besim. Në anën tjetër, edhe jo besimtarët, edhe jo ahmadianët gjejnë mundësi ta shohin fytyrën e vërtetë të fesë islame. बाज पढ़े लिखे Sidomos bëhen takime me intelektualët, politikanët, समझते हैं të cilët कि शायद दुनियावी फायदे की खातिर me Ahmadiyya, domethënë duke qenë me Ahmadianët mendojnë sikur këta njerëz janë po përpiqen vetëm sa për të krijuar një imazh të ri, imazh të mirë të fesë islame në shoqërinë e tyre, po bëjnë këtë përpjekje. Prandaj ata kur më takojnë mua, dëshirojnë të dëgjojnë drejt për drejt nga unë, për të ditur se çfarë janë qëllimet e antarëve të xhamatit. Edhe të njëjtat pyetje pastaj edhe mua më bëjnë. हैं कि खुद मेरे से सुने Pra, përmes këtyre takimeve, sidomos që bëhen me jo ahmadianët, अलावा दूसरी बात përveç zgjerimit të kontaktit, e arrim të tregojmë fytyrën e bukur të fesë islame, gjejmë mundësi të madhe për ta kryer këtë detyrë. जैसा कि मैंने पहले Siç u tregova më herët që कि बाज edhe disa herë kam përmendur në fjalimet e ndryshme që xhamati i Gjermanisë alhamdulillah po përparon shumë për nga zgjerimi i kontakteve me jo ahmadianët. Përpjekjet e tyre janë shtuar shumë nga हैं वो पहले से बहुत më herët. Edhe për këtë arsye से इस्लाम का mesazhi i islamit edhe mesazhi i ahmadiatit
alhamdulillah po përhapet me shpejtësi më shumë se sa përpara. Edhe kësaj radhe ata kishin organizuar takime me intelektualët e ndryshëm. Në Frankfurt kishin ardhur profesor të universitetit, edhe ata I kishin ftuar të rinj tanë. Alhamdulillah, me bekimin e Zotit në Gjermani, të rinj janë aktivizuar shumë. Nga disa vite unë shoh një përparim të ndjeshëm në të rinjt e Gjermanisë. Pra unë do të përmend disa gjëra në këtë fjalim, edhe programe të tjera të xhamatit inshallah do të përmend. Dy profesor të një universiteti të Frankfurtit, të cilët ishin edhe doktor, kishin ardhur për takim me mua. Emrat e tyre përmendi Hezuri, që të dy janë kanë bërë specializimin për studimet e fesë islame. Din shumë për fenë islame. Njëri ka specializuar në gjuhën turke edhe për fenë islame në Turqi. Temat e tyre kanë qenë për historinë e fesë islame, kështu që edhe gjatë takimit ton ne kemi bërë bisedë për temën e tyre. Unë thash se ju nuk mos lexoni vetëm historitë e shkruara nga ata autor të cilët janë ndikuar nga historianët perëndimor, por edhe histori autentike. Veç kësaj I kam dhënë edhe I kam thënë xhamatit që t'i jepte edhe historinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që ka shkruar Hazrat Mirza Bashiri Mesaf Emme, që tashmë është përkthyer në gjuhën angleze. Pra në atë libër përveç shkrimit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ata mund të gjejnë edhe përgjigje e duhura të disa pyetjeve që ngrihen kundër fesë islame. Veç kësaj edhe komentimin e Kuranit që është në 5 vëllime I kam thënë xhamatit, inshallah xhamati do t'ju jap atyre. Pra unë thash që ti lexojnë ato edhe të shikojnë edhe imtihan. Ata thanë se ata më pyetën se çfarë raportesh keni me Universitetin e Egjiptit. Unë thash se ne kemi pasur biseda me profesorët e atij universiteti para disa vitesh, edhe zyra jon e arabishtës kishte kontaktuar vazhdimisht, edhe ata kishin ardhur në emisionet tona, pra përmes telefonatave të tyre. Pra kemi bërë një bisedë të gjatë me këta profesor, edhe alhamdulillah ka qenë shumë e mirë. Në Frankfurt pastaj un kam dhënë gur themel të 2 xhamive, të cilat ndodhen afër Frankfurtit, domethënë rreth 150 kilometra afër Frankfurtit. Në njërën nga këto 2 ceremoni kishte ardhur edhe kryebashkiaku I atij qyteti, pra ose atij qyteze të vogël. Edhe në atë ceremoni edhe ai ka thënë gjëra të ndryshme, edhe unë kam thënë, por pas kësaj ceremonie ai më tha diçka, edhe shikoni
paditurinë e këtyre ndaj fesë islame. Edhe në Evropë pra njerëzit nuk dinë për fenë islame. Ai thoshte se ai di që një jo musliman nuk mund të prek Kur'anin edhe nuk mund të lexojë Kur'anin sepse sipas Islamit ky është krim. Unë thash se ju sapo keni dëgjuar ajetet kuranore, edhe ju keni dëgjuar pra vetë ajetet. Edhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam sipas fesë islame ka ardhur për tërë botën. Edhe mesazhi i tij është i gjithanshëm. Pra profeti sallallahu alaihi wasallam dhe Kurani është mëshirë për tërë njerëzimin. Edhe mendimin që keni ndaj fesë islame, sidomos këtë që keni treguar, është gabim. Madje unë do t'ju jap disa përkthime të xhamatit si dhurat. Pra ahmedianët po përpiqen pikërisht që t'i heqin këto mendime të këqija ndaj fesë islame. Ndërsa në përpjekjet tona vinë t'i kundërshtojnë përpjekjet tona vinë hoxhallarët edhe muslimanët e tjerë. Me qëra fjala do t'i tregoj ditët e kaluara, ndoshta para një muaji gjysmë, në New Delhi, në kryeqytetin e Indisë, Xhamati Musliman Ahmadiyya kishte organizuar një ekspozitë shumë të bukur të Kuranit famlar. Pra në kryeqytet, në një event shumë të bukur, Xhamati kishte ftuar intelektual, politikan të ndryshëm edhe njerëz të lartë. Edhe pra ekspozita ishte për 3 ditë. Ndërsa aty pastaj erdhen edhe hoxhallarët të ashtu quajtur musliman, edhe filluan ta protestonin ekspozitën. Ata pra këtë lajm kanë dhënë gazeta prestigjioze të Indisë, edhe televizorët, edhe duke treguar materialin e asaj ekspozite dhe duke treguar që ka qenë një ekspozitë mjaft intelektuale, ndërsa jashtë po vazhdonte protesta e hoxhallarëve. Pra është për të habitur. Veç kësaj ekspozita ishte për 3 ditë, por për shkak të protestës së tyre qeveria na kërkoi që ne të bënim vetëm për 2 ditë. Pastaj ditët e fundit po shikoja postën time, një ahmedian shkruan një letër dhe më tha se kur kishte shkuar te një jo ahmedian, ai më tregoi se unë kam dëgjuar që ahmedianët kur një njeri dëshiron të antarësohet në xhamat, atëherë unë kam dëgjuar nga hoxhallarët që ju vendosni Kuranin sipër një tavoline të madhe, edhe ai duhet ta dridh, pra duhet të lëvizet tavolinë, edhe nëse Kurani do të bjerë poshtë, atëherë ai do të bëhet ahmedian. Edhe nëse jo, ai nuk do të bëhet ahmedian. Pra, imagjinoni këto mendime kaq të shpifura kanë përhapur njerëzit kundër xhamatit ton. Pra, sidoqoftë po diskutonim për Gjermaninë. Në Gjermani, siç ju keni parë edhe përmes MTAs, gjatë gurthemelit të këtyre 2 xhamive, alhamdulillah, të rinj edhe djemt edhe vajzat kanë qenë mjaft aktiv. Alhamdulillah, kjo vendimarrja për ta bërë këtë udhtim në vendet evropiane ka qenë mjaft e bekuar nga mëshira e Zotit. Unë që kur isha në Gjermani, filluan të vinin letrat, me temat që sidomos nga të rinj që ne duam të përmirësojmë veten. Unë kam gjetur mundësi, alhamdulillah, të flas edhe të vegjëlve, edhe në letrat e tyre ata më premtuan që sot e tutje ata dëshirojnë do të marrin hap që të ndryshojnë veten e tyre, që të bëjnë përmirësim në veten e tyre. Pra nëse ky shpirt do të lind në të rinj tan, atëherë e ardhmja e tyre inshallah do të jetë e siguruar. Veç kësaj, edhe
reformimi i përgjithshëm i xhamatit do të përparohej mjaft inshallah. भी तरक्की होती है। इसी तरह खुदा ने भी Antarët e xhamatit hapat pozitiv që kanë treguar pasi kanë dëgjuar fjalimet e mia, Zoti i ndihmoft ata, Allahu i ndihmoft që të zbatojnë ato. बैक भी कहते हैं। Por një gjë लजना में भी बड़ा अच्छा प्रोग्राम हुआ, इसका जिक्र भी मैं कर चुका हूँ। unë dua ti tërheq vëmendjen grave sidomos, sepse edhe vajzat alhamdulillah kanë qenë mjaft aktive edhe janë treguar shumë këmbëngulse për të sjellë një ndryshim në veten e tyre. Por një gjë që dëshiroj të tregoj jo vetëm grave të Gjermanisë, por edhe të gjitha grave të botës, pra ahmediane. Sidomos pra gjatë xhelsës zakonisht xhamati vendos 2 çadra për gra. Njëra është për ato gra të cilat janë me fëmijë, edhe sepse fëmijët bëjnë zhurmë e për këtë arsye organizohet një çadër e veçantë. Kam dëgjuar që në çadrën e shnashatorën e grave që me fëmijë zakonisht bëhet zhurmë edhe nga nënat, sepse ata për shkak të fëmijëve nuk arrin të dëgjojnë mirë fjalimet. Por unë u them që ato duhet të përpiqen që ti dëgjojnë fjalimeve, edhe duhet të përpiqen që ti pushojnë fëmijët e tyre. Në Frankfurt, në programe të ndryshme, जमाती प्रोग्राम भी होते रहे। gjërat e hollësishme do të vinë në raportet inshallah që do botohen në gazetat e xhamatit. क़याम था, Pastaj un kam shkuar edhe në Norvegji, रवानगी हुई, siç keni dëgjuar edhe në fjalimin e kaluar të timin. Xhamati i Norvegjisë, mashallah, ka ndërtuar një xhami shumë të madhe dhe shumë të bukur. माशाल्लाह बहुत खूबसूरत मस्जिद है। Ajo nuk është vetëm xhamia më e madhe e Evropës perëndimore, por unë mendoj, madje besoj që ajo është xhamia më e madhe pas kësaj xhamie, pra pas xhamis Baitul Futu इस मस्जिद के बाद të xhamatit që është në Londër. यूरोप की सबसे Xhamati i Norvegjisë është shumë i vogël, por duke parë xhamin e tyre duket sikur xhamati i Norvegjisë është shumë i madh ose është shumë i pasur. Por ju them të dyja gjërat nuk janë të vërteta. As xhamati nuk është i madh, as ata nuk janë shumë të pasur. ना ये Por vetëm kishte nevojë që ata të merrnin këtë hap. Edhe alhamdulillah u realizua kjo punë. Gjatë kohës së kalifit të katërt ishte bler ajo tokë, ajo trual. Kishin ndërtuar një sallë të thjesht इस मस्जिद की me një bazament. Nuk e di çfarë harte ka qenë atëherë. शायद मस्जिद की बेसमेंट बनाना चाहते थे उस वक्त, Atëherë qendra नक्शा था, बाद में कुछ नक्शा भी था। qendra kryesore e xhamatit kishte ndihmuar Norvegjin, pra xhamatin e Norvegjisë me 3 milion krone, उनकी मदद की थी। por nuk vazhduan punët. Në 2003-shin edhe unë i kam tërhequr vëmendjen xhamatit të Norvegjisë, por xhamati i Norvegjisë nuk i vënte veshin. Herë tregonte një shqetësim, herë një tjetër, edhe mua më shqetësuan shumë për duke treguar probleme të ndryshme për mos realizimin e atij objekti. Disa njerëz mendonin se më mirë të ndërtojmë një xhami të vogël. अगर नहीं बन सकती तो Edhe disa madje pastaj menduan që ta shisnim atë truall. Sidoqoftë, बात खुद भी एक वक्त में सोचने लगे ë disa mendonin që me që ai vend ka qenë një vend shumë i mirë, në një vendodhja ka qenë shumë e mirë, edhe nuk duhet ta shisnim atë. Në 2005-ën kur kam shkuar atje, rastësisht xhamati kishte organizuar fjalimin tim e xumas në një sallë e cila gjende shumë afër objekt pra atij trualli. Un gjatë fjalimit të xumas u kisha thënë që në Norvegji inshallah do të ndërtohen xhami të xhamatit, madje do të ndërtohen në çdo qytet.
xhamit e xhamatit. Ky është saktimi i Zotit që xhamati do të përparojë patjetër, inshallah. Por pasardhësit tuaj kur do të kalonin nga ky vend, atëherë patjetër do të thonë se këtu ka qenë një truall shumë i mirë, shumë i përshtatshëm, shumë i volitshëm, por për shkak të paraardhësve tan, për shkak të dobësive të tyre, xhamati nuk arriti ta bënte një xhami atje. Pra, unë i kam tërhequr vëmendjen antarëve të xhamatit pak a shumë në këtë mënyrë. Edhe u kisha thënë që kur do të merrni një hap, merrni me vendosmëri. Edhe në mënyrë që ju të fitoni bekimet e Zotit edhe të fitoni edhe lutjet e pasardhësve tuaj. Pas kësaj ngjarje, pash një vrull shumë të veçantë në xhamatin e Gjermanisë. Prandaj Mesiu premtuar selam thot se këtë nuk e gjeni dot në ndonjë vend tjetër. Pra, xhamati i Norvegjisë hapi syt edhe kur u angazhua në këtë punë, tregoi edhe shembuj të lartë të sakrificës. Unë kisha treguar në fjalimin tim në Norvegji, ata, pra një xhamat i vogël ka sakrifikuar 100 milion krone, ndoshta nuk dini 100 milion krone sa bëhen, ato bëhen 12 milion pound ose funtash, pra më shumë se ka një sakrificë që ka bërë xhamati i Norvegjisë. Pra, ata ishin në fakt pa aktiv, por kur i kam tërhequr vëmendjen këtij xhamati, atëherë ata nuk morën një vrull të përkohshëm, por esenci ose gjallërimi i veçantë që ka çdo ahmedian, ai erdhi edhe alhamdulillah arriti kjo pion. Edhe pse gjatë kësaj periudhe kanë ardhur disa pastaj luhatje të vogla, por me bekimin e Zotit ata i kaluan. Pra, një xhamat vetëm që përbohet vetëm me 800 apo 900 antar. Edhe ata kanë ndërtuar gjitha atë xhami. Edhe kryeministri ka shprehur që është një shtesë shumë e bukur në arkitekturën norvegjiane, në arkitekturën e atij vendi. Thonë një herë kur njeriu shijon diçka të mirë, atëherë për ta arritur atë prap ai përpiqet gjithmonë. Alhamdulillah, unë shoh që edhe në antarët, në shumicën në të gjithë antarët e xhamatit të Norvegjisë, po vjen ai vrull. Ishte ajo kohë para 10 viteve kur tregonin vetëm probleme për pamundësinë e ndërtimit të një xhamie. E kur tani është koha kur pas ndërtimit të kësaj xhamie që ju kam treguar, kur isha unë atje, ata dëshirojnë tani të ndërtojnë një xhami tjetër në një qytet tjetër. Unë thash, sapo keni ndërtuar një xhami, menjëherë si mund të filloni të ndërtoni një xhami të re, një tjetër. Por vullneti i tyre, alhamdulillah, është kaq i fortë, edhe antarët e Amilas më kanë treguar që jo, ata do të bëjnë këtë hap edhe Zoti do të na ndihmojë. Pra, alhamdulillah, ky është vullneti i një ahmediani. Kur marrim një vendim, atëherë, e sidomos kur vendimi është i pastër, i qiltër, i lirë, atëherë Zoti na ndihmon. Çdo pengesë do të zhduket. कोई बंद नहीं है, अगर नीयत नेक है तो सब बंद टूट जाते हैं. हर रोग जो है वो खत्म हो जाती है. Të gjitha këto gjëra
nuk kanë ardhur për shkak të një njeriu ose për shkak të një udhëheqësi, por në fakt kanë ardhur për shkak të ndihmës së veçantë të Zotit, që është edhe shenjë e madhe e vërtetësisë së Mesiut të premtuar alayhis salam. Sepse Mesiu të premtuar alayhis salam, Allahu i kishte thënë: "Yansuruka rijalun nuhi ilayhim minas sama", që pra Zoti i tha, unë do të dërgoj njerëzit të cilëve unë do të dërgoj shpallje prej qiellit. Pra kanë ardhur njerëz të mirë edhe në xhamat, të cilët morën vendime të mira edhe zbatuan ato me këmbën ngulje. Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam për të vazhduar misionin e Hazrat Mesiu të premtuar alayhis salam, që tha ai në një vend që për ta përhapur fenë islame ndërtoni xhami, edhe ndërtuesit duhet të jenë ata të cilët zbatojnë urdhrat e Zotit. Nëse do të bëhet kjo, atëherë mesazhi i Islamit vetveti do të përhapet, edhe do të përhapet me një mësim të bukur, me një imazh të bukur. Pra edhe atje në Norvegji, njerëzit antarët kur kanë filluar të përmirësojnë veten dhe kanë marrë këtë hap, Allahu i Madhërisëm vet i ka bekuar pastaj. Sidomos kësaj radhe, pra këto pamje shohim ne, dëshmojmë, sidomos kësaj radhe, shumë më shumë se sa vitet e kaluara. Zoti i shtoft në besim antarët e Norvegjisë. Në Norvegjia është një ndër ato shtete ku xhamati ka shumë nevojë për edukim. Njerëzit janë anuar nga materializmi, por kësaj radhe kur kam shkuar atje kam parë një ndryshim të veçantë, edhe gratë kur vinin takonin me mua kam parë një pendes tek ato. Sidomos fëmijët, pra vakfeno ose vakfateno, domethënë fëmijët që janë dedikuar paralindjes, kur kam bërë programe emisione me ta, ata janë shumë të vendosur se më herët. Ata vetë treguan që kanë bërë gabime, kanë lënë pas dore mësimet e fesë islame, por tani ata janë të penduar edhe janë të vendosur që të rregullojnë veten e tyre. Pra ata premtuan që jo vetëm që ta rregullojnë veten, por do të përhapin mesazhin e xhamatit në rrethet e tyre. Allahu i mundsoft ata. Edhe çdo fëmijë ahmedian, qoftë në Norvegji, qoftë kudo në botë, të mundsoj të përparojnë në besim, sidomos gratë. Nëse përparojnë gratë në besim, atëherë e ardhmja e fëmijëve do të sigurohet. Në Norvegji, programe të tjera që kemi bërë, edhe ato do të përmend. Unë dua të falenderoj edhe qeverinë norvegjiane, e cila për shkak të rrethanave, ndoshta ata kishin informacione për këto gjëra. Ata kishin bërë një kishin organizuar sigurim të rrept për mua. Atje Allahu i shpërbleft. Atje në parlamentin norvegjian, kur kisha shkuar, një deputet ka qenë atje edhe më ka njoftuar, edhe pastaj kishte një ceremoni atje, një recepcion. Pastaj edhe speakeri i parlamentit, i cili quhet presidenti i parlamentit atje, edhe ai më mirëpriti,
takova edhe atë takova वहाँ के पार्लियामेंट के प्रेसिडेंट ja shpjegova xhamatit, pra gjërat rreth xhamatit, ja tregova qëllimin e ardhjes së Mesiut të premtuar alayhis salam edhe fytyrën e vërtetë të fesë islame. Ai pastaj më pyeti cili është ndryshimi midis shiitëve edhe sunive edhe juve. Edhe unë i kam treguar në atë takim të shkurtër që kemi pasur. खुद ही मुझे पूछने लगे कि शिया शिया सुन्नी और तुम लोगों में क्या फ़र्क है। इससे भी बातें आइंदा आगे मज़ीद खुलती हैं। तो बहरहाल बातें चलती रही। Veç kësaj, gazeta të ndryshme, edhe radio, edhe kanale televizive, gazetarët të tyre kishin ardhur edhe më kishin intervistuar. मुख्तलिफ अखबारात Norvegjia është një vend i vogël. और रेडियो Gjithë popullsia gjithsej mund të jetë 5 milion. इंटरव्यू भी लिए। Gazeta që më intervistoi, qarkullimi asaj mund të jetë deri 300.000. जो अखबार ने इंटरव्यू लिया उसकी Ka gjeta mundësi të shpjegoja për fenë islame, për mësimet e fesë islame, për xhamatin Ahmedia. Edhe alhamdulillah edhe gazetat, edhe radio, edhe kanale televizive kanë dhënë mjaft kohë për të dhënë mesazhin e xhamatit. रेडियो में बयान की ये टेलीविजन Edhe pyetje ishin të ndryshme se ju si kalif çfarë bëni, çfarë raporti keni me xhamatin e kështu me radhë. जमात का और खलीफा वक्त का क्या ताल्लुक है, क्या करने Pastaj pas intervistës që keni bërë më keni bërë, kur dolën pyetën edhe antarët e xhamatit dhe kur pan kaq të ngazëlluar edhe të frymzuar, sikur morën dëshmi të vërteta të gjalla për tyre. इस तरह एक Pra ka qenë një kohë shumë e mirë, kemi kaluar shumë një kohë shumë të mirë. Pastaj kemi biseduar edhe për gjendjen në Pakistan, edhe më pyetën se pse ne nuk mund të quhemi musliman në Pakistan, edhe pse në xhamit tona nuk mund t'i quajmë xhami e kështu me radhë. Inshallah këto raporte do të lexoni në gazetat e xhamatit. तफसीली बातें रिपोर्ट्स में आ जाएंगी। Në Norvegji ku kishte ndodhur ceremonia e përurimit të xhamisë, atje vendas ishin 120 persona gjithsej, ndër të cilët 11 kanë qenë deputet. Ka qenë edhe ministri e mbrojtës e Norvegjisë, e cila lexoi mesazhin e kryeministrit. उसमें Unë bisedova edhe para ceremonisë me të. 120 के करीब Ajo tha se kishte ardhur për një kohë të shkurtër, edhe në orën në orën 8:15 do të largohe. Por काम भी उन्होंने करा और उनसे भी उसके edhe Hazuri tregon që më herët kur kishte ndodhur ajo ngjarje e rënë në Norvegji, kur u vran kaq shumë njerëz, ne kishim dërguar mesazh që ne kuptojmë shumë mirë ndjenjat e tyre, sepse edhe neve na kishte ndodhur në Lahore kur gati 82 njerëz u vran në një sulm terrorist. महसूस करते हैं। Pastaj i kam treguar në mënyrë të hollësishme për shërbimet e xhamatit, shërbimet humanitare që xhamati po bën në vendet e varfra. Edhe ajo u habit, edhe tha se nuk dija se po ekzisto ka një xhamat musliman, një grup musliman i tillë që bën kaq shumë punë humanitare. Pastaj ajo tha se do të shkonte shpejt edhe në orën 8:15 do të largohe. Por rastësisht folësit para meje morën më shumë kohë, edhe fjalimi im filloi pikërisht në orën 8:15. Edhe unë mora më shumë kohë. Dhe unë kam vënë re në njerëzit në vendet skandinave nuk durojnë shumë, maksimumi një gjysmë orë mund të qëndrojnë. Por ajo qëndroi deri 9:30. Edhe unë pastaj pas fjalimit tim kërkova edhe falje. Kemi ngrënë edhe darkë bashkë, por ajo më tha se
Jo, edhe pse kishte për të shkuar me ngull, por ajo tha se sot kuptoj, sot ka përshtypje që ka harxuar kohën e saj për një qëllim të mirë. जहाँ 7:45 बजे जाना था 9:30 तक भी उनका उठने को दिल नहीं चाह रहा था, तो काफ़ी बातें होती रही वहाँ. Në recepcion, pra në ceremoni, unë kam folur rreth ndërtimit të xhamisë dhe thash se xhamia jon është që ne të adhurojmë Zotin. Edhe atje ku adhurohet Zoti një, nuk mund të lind pyetja që njerëzit e tillë të krijojnë ndonjë sherr apo ndonjë padrejtësi në shoqërinë e tyre. Në vendet skandinave ka një shtresë njerëzish e cila akuzon rënd mësimet e fesë islame, mësimet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye unë në fjalimin tim gjerësisht shpjegova mësimet e fesë islame dhe u tregova që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte i tillë që në vend siç mendojnë njerëzit që ai ka dhënë mësime të ashpra, në vend të kësaj në fakt ai ka qenë aq i butë saqë tërë natën rinte i shqetësuar për përmirësimin e gjendjes shpirtërore të njeriut. Edhe ai çante me lot para Zotit që njerëzit të përmirësojnë edhe këtë botë, edhe botën tjetër. Pra një njeri i cili nëse mërzitet kaq shumë për përmirësimin e gjendjes së njeriut, atëherë si ka mundësi që ai të mendoje për të keqen e njeriut. Pra ka qenë një program shumë interesant edhe shumë i volitshëm. Edhe gjëra tjera kam përmendur në atë fjalim. Veç kësaj kishte ardhur edhe presidenti i një partie. Në vendet skandinave partit janë në fakt motrat me njëra tjetrën. Është një parti, por janë motrat me njëra. Edhe mbështesin njëra tjetrën. Edhe ky pra zotëri që po e përmend, në fakt është antar i partisë që është në fuqi në Svedi. Edhe ai është shprehur mirë për xhamatin. Në fakt ai kishte ardhur edhe në xhalsën, pra në xhalsën e Anglisë, edhe di shumë mirë që xhamati musliman Ahmadiyya është një xhamat i cili përhap vetëm paqe, edhe nuk mund të ketë asnjë rrezik nga ky xhamat për prishjen e paqes. Pastaj morëm një lajm që edhe ish kryeministri norvegjis dëshironte të vinte xhamin, edhe dëshironte të më takonte. Edhe ne presim, edhe atë e pritëm, i cili momentalisht është presidenti i të drejtave të njeriut. Pra edhe me atë kam diskutuar, gjeta mundësi t'i shpjegoja rreth fesë islame dhe fesë xhamatit. Ndërtimi i xhamisë, alhamdulillah, ka shkaktuar një përhapje të madhe të xhamatit në mbar botën, sidomos në Evropë. Një gazetë, për shembull, World Architecture News, është edhe gazetë në internet, domethënë si web faqe, të cilën në një muaj 11 milion njerëz e vizitojnë atë faqe. Kanë edhe një newsletter, pra elektronike, javore, 147 njerëzve ata u dërgojnë email, të cilët janë antar të kësaj gazete, që janë student apo arkitekt të mëdhenj edhe kështu me radhë. Pra edhe kjo gazetë në webfaqen e saj ka dhënë lajmin e ndërtimit të xhamisë, ka dhënë edhe fotografinë e xhamisë, duke thënë se një landmark, një model arkitekture të bukur nga xhamati i Norvegjisë. Edhe është dizajnuar në mënyrë të veçantë, edhe është shenjë e paqes
e kështu me radhë, ata kanë dhënë bashkë me këtë kanë dhënë edhe një paraqitje të xhamatit. Edhe të fesë islame, edhe gjerësisht e kanë dhënë këto gjëra. Pastaj Syscom Media, Internet Technology Magazine and Publication, edhe kjo mbahet si që jep lajmet e teknologjisë. Edhe kjo gazetë ka treguar për ndërtimin e xhamisë, ka treguar lajmet e ceremonisë, edhe rreth xhamatit dhe rreth fesë islame. Madje ajo edhe citoi ministrin e mbrojtjes norvegjisë që thot në ndërtimin e Norvegjisë së re një rol kyç ka edhe feja. Prandaj ne duhet të hapim zemrat për çdo kënd dhe me çdo kënd duhet të bashkëpunojmë. Ashtu siç e shohim këtu në këtë xhami. Thot pavarësisht nga fakti që kjo nuk është faltoria ime, por ndjej gëzim të vërtet këtu. Përveç kësaj, ajo gazetë ka përmendur edhe ngushëllimet e mia që kisha bërë për ngjarjen tronditëse që kishte ndodhur në Norvegji. Nga Norvegjia, pastaj jam kthyer prapë në Gjermani, në Hamburg. Atje kam takuar deputetin i cili ka një vend të mirë në parlament, edhe punon për të drejtat e njeriut. Edhe pra ai kishte ardhur edhe kemi bërë një takim të gjatë me të. Unë i kam bërë disa pyetje, edhe kur i dëgjoj pyetjet, më tha se nuk jam gati që nuk kam ardhur i gatshëm që ti avija përgjigjet e këtyre pyetjeve. Edhe pastaj unë kam thënë haptas se ato hapa që bëni ju për paqe, sidomos vendet e fuqishme, janë të njanshme. Edhe pastaj ai kur doli jashtë, foli me ata dy ahmadian të cilët e kishin sjell, edhe shprehu që ai ka marrë ca gjëra të reja nga udhëheqësi i xhamatit, nga unë, edhe në hartimin e strategjisë sime unë do të përdor ato pika, tha. Unë i kisha thënë haptas që vendet e fuqishme që ngrejnë sloganin e paqes në njëra anë, në anën tjetër vetë japin armë rebelve edhe njerëzve të ndryshëm që të ngrejnë kryengritje. Kemi shembullin e Libyjës edhe vendeve të tjera. Pra, edhe unë thash se mësimi i Kuranit është që ju nëse keni vendosur që të vendosni paqe diku, atëherë ju pas arritjes së vendimit tuaj, pas arritjes së punës tuaj, duhet të ktheheni. Nuk duhet të merreni pastaj me hakmarrje apo me gjëra të tjera personale apo vetjake, apo që ju takon interesave të vendeve tuaja. Pra, këto gjëra i ka pëlqyer ai, edhe tha se unë do t'i kem parasysh në punët e mia të ardhshme këto gjëra. Pastaj nga atje për një ditë unë kisha shkuar edhe në Naksko, në një qytet të Danimarkës. Atje xhamati unë përbëhet nga shqiptarët dhe bosnjakët. Atje nuk ka asnjë pakistanez. Mashallah. Ata kishin dëshirë që unë të vizitoja atë qytet, atë xhamat. Alhamdulillah, ka pas shumë dobi vizita ime. Ishin qësa gjëra që nuk i dija që kuptova. Unë pash atje ca njerëz që ishin shumë të përparuar në besim, edhe fëmijët edhe të mëdhenj. I takova të gjithë. Edhe alhamdulillah ka qenë shumë e dobishme vizita ime atje. Xhamati
बातें भी हुई ka marrë një qendër pra atje po falin namaz. वहाँ लिया है Kryebashkiaku i atij qyteti फिलहाल तो मस्जिद की शक्ल लेकिन वहाँ edhe njerëz të tjerë intelektual ishin të pranishëm. Unë u thash का नुमाइंदा se nëse neve do na jepet miratimi i për një vend kur do të ndërtojmë xhami, atëherë कहता अगर मस्जिद की ne do të kemi një vend për të përhapur paqe. तो उस पर उन्होंने वादा तो किया है Xhamati unë është një xhamat që përhap paqe. कि जगह ना मिले Ky është ai qytet बनाएंगे क्योंकि हमें अब पता लग गया है ku xhamati kishte ndërtuar një qendër dhe kishte dhënë një formë të xhamie. Pastaj vendalit kishin ardhur edhe kishin protestuar edhe madje kishin shkruar gjëra të këqija në edhe pra përveç edhe pse alhamdulillah domethënë po bëhen kundërshtime, por mesazhi i xhamatit alhamdulillah po përhapet. Edhe ata e kuptuan që xhamati musliman Ahmedia është një xhamat paqësor, është një islam paqësor. Edhe gazetat japin lajme të tilla, edhe kështu njerëzit inshallah ngadal do të qetësohen. दौरों के दौरान जब अखबाराती खबरें Pastaj gjatë duke u kthyer në Bruxelles, në Bruxelles फिर इसी तरह kemi kam gjetur mundësi të merja pjesë në ceremoninë e ngurthemelit të një xhamie. उसकी संग बुनियाद रखने की भी तौफीक मिली Edhe alhamdulillah po ndërtohet një xhami e bukur në Bruxelles. Do të jetë xhamia e parë e xhamatit atje. हो जाएगी एक बल्कि इससे पहले ही अच्छी खूबसूरत मस्जिद Edhe atje और ये पहली मस्जिद होगी बेल्जियम में kryebashkiaku kishte ardhur, i atij vendi kishte ardhur ku kemi qendrën e xhamatit. है पहले मिशन हाउस Edhe ai ishte shprehur shumë mirë ndaj xhamatit. आए हुए थे और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कुछ आए हुए थे उन सब ने अच्छे ख्यालात का इजहार किया और दूसरी पार्टीज के नुमाइंदे भी थे Të gjithë përgëzuan përpjekjet për xhamin edhe ceremoninë. राम को जमात की तालीम को खूब Madje kryebashkiaku tha बल्कि मेयर ने अपने Se- तासुरात में कहा se t'i jepnim कि fotografitë, CD, DVD उन्होंने तो ये कहा कि मुझे अपनी तस्वीर दो edhe DVD material që xhamati po bën përpjekjet paqësore. Edhe dëshironte ti binte antarët të këshillit që vendi ynë ka nevojë për një xhami të njerëzve të tillë që dëshirojnë të përhapin paqe. Pastaj më tha se edhe fjalimin tim dëshironte të vendoste në faqen zyrtare të këshillit. Pastaj është një musliman tjetër i cili është deputeti i atij vendi, Fuad Haider Sahib, edhe ai në fjalimin e tij tha se për të gjithë muslimanët duhet të dinë se pa kalifat ata nuk mund të korrin sukses. Edhe tha se ai mesazhin e xhamatit, mesazhin paqësor të xhamatit, ai do të angazhohet në përhapjen e këtij mesazhi paqësor. E tha se do t'i jap çdo kujt në rrethin e tij, në shoqërinë e tij, në miqtë e tij. Unë që jam takuar edhe më herët këtë person, është një njeri shumë i sinqert, edhe shumë i guximshëm, और जमात से अच्छा था edhe mendimin e tij haptas tregon. आउटस्पोकन है अपने ख्यालात का इजहार करते हैं Me bekimin e Zotit, nga vizitat e mia, आने से जब gazetarët, edhe politikanët, edhe njerëz të tjerë intelektual vinë edhe kushtojnë vëmendje për të dëgjuar mesazhin tim. Alhamdulillah, kjo është e dobishme. Zoti sjell frutat e këtyre vizitave. बल्कि एक Kryebashkiaku tha se jam gëzuar shumë duke marrë pjesë në këtë ceremoni. Edhe आज एक मिनिस्टर बड़ा एजुकेशन यूथ
पास्कल स्मिथ ने इनके शहर ishte një vend I tjetër, edhe ai do të merrte pjesë në një ceremoni zyrtare pra të vendit të tij, por kur dëgjoi që po vjen lideri I xhamatit ndërkombëtar për të vënë themelin e xhamis, ai e la programin e tij dhe erdhi për të marrë pjesë në këtë ceremoni, tha. Zoti është përbleft. Zëvendës kryebashkiaku dhe këshilltar I një qyteti tjetër tha, për shkak se unë e kam ndihmuar xhamatin e Ahmedia të Belgjikës për të marrë miratimin e ndërtimit të kësaj xhamie, ndaj në këtë mbledhje, pasi kam dëgjuar fjalimin e kalifit të Mesiut të premtuar, jam shumë I gëzuar dhe me shumë besim them se vendimi im për ta kontribuar këtë xhamat ka qenë plotësisht I drejtë. Dhe unë jam gëzuar shumë kur e dëgjova kalifin e Mesiut kur ai tha se kjo xhami nuk do të jetë vetëm një xhami, por do të jetë një shenjë e paqes dhe dashurisë për Belgjikën edhe njerëzit e saj. Pra, kjo tregon që alhamdulillah Zoti ka bekuar shumë këtë vizitën time. Në Belgjik është një shtresë e cila njerëzish e cila kundërshton ashpër fen islame, edhe kishte përgatitur edhe një protest 2 ditë para se të ndodhte kjo ceremoni. Pra, të shtunën do të gurthemeli I xhamisë të entën ka qenë protesta e tyre, por Zoti ka bërë gjërat në këtë mënyrë që nuk morën njerëz pjesë në atë protest, edhe sigurimi nuk e vrau kokën shumë për protestën e tyre. Alhamdulillah, gjërat kështu shkuan shumë mirë. Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam thot, përpjekjet tona janë lojra fëmijësh. Ne nuk mund të largojmë të keqen që ka kapluar mendjet e njerëzve sot. As nuk mund të ambushim zemrat me dashurinë e Zotit. As nuk mund të krijojmë dashuri në mes tyre, nga e cila ata të bëhen si një trup të vetëm. Këto janë vetëm punët e Zotit. Prandaj në Kuranin famlart rreth eshabëve të profetit Allahu I Madhërisëm, duke u drejtuar të dërguarit të tij fisnik, thot: Huwallazi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minina wa alafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta bayna qulubihim walakin Allah alafa bainahum innahu azizun hakim. Do të thënë ai Zot I cili të ndihmoi me ndihmën e tij e me besimtarët dhe ka vënë atë dashuri në zemrat e tyre, të cilën edhe sikur ta shpenzoje gjithçka që ekziston në tokë nuk mund ta vendosje në zemrat e tyre, por Zoti I futi dashuri në zemrat e tyre. Ai është I plotfuqishëm dhe I urti. Ai Zot që bëri këtë punë më përpara mund ta bëjë edhe tani. Edhe në të ardhmen nga ai kemi shpresë, puna që përcaktohet të bëhet, fryhet shpirti I Zotit në të, ashtu sikur kopshtari kur e vadit kopshtin, ai gjelbëron dhe lulëzon. Në të njëjtën mënyrë, edhe Zoti I jep gjallëri, freski dhe përparim xhamatit të profetëve të tij. Grupimet që bëhen vetëm nga përpjekjet njerëzore, vetëm pas disa ditësh përçarje futet në to, siç ishin brahmenët që përparuan për pak ditë dhe pastaj u ndalen dhe po zhdukën nga dita në ditë, sepse themeli I tyre është bazuar në mendjen e tyre. Pra, ky është xhamati I Zotit që do të përparojë edhe po përparon alhamdulillah. Është puna jon tani që ne të vendosim kontributin ton sipas mundësive tona. Ne të jemi ata fatlum që të japim edhe kontributet tona. Allahu na mundsof që Allahu na tregoft pamjet e fitores së fesë islame sa më shpejt. Pas namazit të xumas do të fal një gjenaze gaib, Khurshida Begum sahiba nga Sialkoti, 4 tetor ka ndruar jetë ajo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ajo ka shërbyer shumë për lajnat e xhamatit. Ishte falte në 5 vaktet edhe tahajjudin, edhe recitonte Kuranin vazhdimisht. Fëmijët I ka edukuar shumë mirë. Ishte edhe musia. Një djalë I tij I saj është Muhammad Iqbal sahib,
është misionari i Jamatit në Madagaskar. मुबल्लिग हैं इनके बेटे ये जनाजे में शामिल भी नहीं हो सके तो इनकी Edhe ai nuk arriti të merrte pjesë në gjenazën e nënës së vet. Pra gjenazën e saj do të fal pas namazit të xumas inshallah. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet inshallah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر